Për shumë njerëz, viti 2020 ishte i vështirë, por si ishte për ty, a është vit më i suksesshëm në karrierë? Po besoj se ky vit ka qenë i vështirë për të gjithë, sidomos për shkak i Covidit, edhe në çdo lloj aspekti, si personal, si mental ose profesional. Edhe besoj se edhe për mua ka qenë i vështirë, por jeta është kështu dhe duhet vetëm me këqyr përpara dhe me ndihmu me bën sa më mirë, edhe ato e kam gjithë qëllimin. Edhe ka qenë i mirë se kum pas një transfer shumë të mirë në Itali, në Serie A Torino, dhe pastaj kum luloja të mira, nuk kum pas problem për mua adaptu. Edhe ka pas edhe momente të këqija, sepse me Kosovën e kena hub për pak kualifikimet, po mundem me thosë se ka qenë një vit pozitiv. Qëfar dhe me thonje, ka për ty pasi fitove çmimin lojtori më i mirë i vitit nga FFK? Që shë kumë thonë edhe një video që e kumë bohe, se nuk kumë mujtë me qenë aty për ceremoni, është një ndere vërtet shumë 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 e modhe, sepse ndihemi shumë shumë krenor të vlerësojmë nga vendi jem. Nuk është diçka e lehtë, sepse Kosova ka bërë shumë lojtarë me kualitet, edhe lojtarë që luajnë në klube të mëdha, edhe me ka i vlerësuar në këtë lloj aspekti si lojtari i vitit. Besoj se është ndër shumë e madhe për mua, ku e di se pe ku të vi, edhe jam shumë krenor, edhe mi bë prind krenor dhe familjen është një krenari. Për një herë është çmimi më i mirë dhe më krenor që më ka bërë deri tani. Se ke kalu koronavirusin, a ke pas mundim? Kum pas virusin edhe kum pas lodhje, temperature edhe dhimbje koke një javë. Jam kon me Covid 16 ditë, edhe fillimi ka qenë pak i vështirë, po besoj se është një grip, si lloj gripi që shka pas gjithmonë, edhe me hapa me rrujen e doktorav, ja kum kalu mirë, po e vërtet se në fillim kum pas pak mundim. Sa jam bjetun me Torinën dhe qëfar dalimi ka luja në Itali me Belgjikë? Në Torino jam më mbjetu shumë mirë, që kemi mujtë me po edhe vetë. Normal se në aspektin personal pak ma mirë që se në aspektin kolektiv, sepse nuk e kemi menu se do të jemi këtu ku jemi tash. Edhe besoj se nuk e kena venin ku e kena në tabelë, duhet me qenë shumë më lartë. Por kjo është situata dhe duhet të punojmë të gjithë bashkë për t'ja dhe për mi adol. Po kemi një skuadër shumë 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 efektive dhe shumë kualitet, me kualitet madhë. Edhe qka i përket meje, besoj se dukum ka vyt shumë shumë ku për mu adaptu, edhe kum kuptu shumë shpejt si shkon futbolli, edhe ka qenë pozitiv. Për shkak të dallimit përmes Belgjikës dhe Italisë është në duket pak im ka gjë dallim, sepse Italia është një ndër një pesë kampionatet më të mëdha në Evropë, kështu se besoj si ki lejtor kualitet që mund të ndronë lojën vetë, si që dini si është ka lejtor të mëdha, Ronaldo, Ibrahimovic, ka Gomez, ka shumë lejtor dhe mund të ndryshojnë lojën për një sekundë. Edhe në aspektin taktik është shumë ma lejtarët janë vendosëm shumë ma mirë koncentrimi, dhe besoj se kjo e ban pak diferencen ndërmes Italisë dhe Belgjikës. E di që familja për ty është shumë rëndësishme, e di që para disa vite është kelujt në Gjermani për një rrugë simbolike, dërsa ta është stabilizu edhe ti edhe familja financiarisht. A mund të me përkruni këtë periudhë që është ka qenë për ty edhe sa rëndësishme është tani
që ke siguru kontratën milion që. Se pori, e vërtit që për mu familja është, nuk ka sen për mi familjes, dhe me thonë, unë jam shumë i lidhë me familjen, si kam pak ko, mundu në mi kalu me ta, kam, nuk e di, kam madhjone shumë të mdoja me momin, me bobin, me vlon, me motra, edhe kjo më dimon me, kjo më ka bo njëri si jam sot, edhe lejtori si jam sot, sepse e kom pas gjithë për kërën e tyne, edhe jam gjithë më në falim dërruz dhe i tyne, për shkaj jam stabilizu financiarisht edhe kom qitë edhe familja në atë aspekt djena krenor si janë stabilizu, sepse gjithmonë që shkum thonë gjithë që atë kam unë e ka edhe familja, kështu se jam shumë krenor që e kom bo kitë hapë të madhë në aspektin futbolistik, por edhe financiarisht normalisht. A ke ndonjë mesazh për tifozët e Kosovës për vitin 2020? Më falni. Mos u dërzoni sepse na nuk e kemi njetë më dërzu. Jemi Kosova edhe kështu nuk e ulëm kokën pas një dëshpërime të madhe se kemi pas. Edhe gjithmonë do të jemi gati për tjera kompeticione edhe tani është botërori që na pret edhe ju lutem të gjithë dhe të na përkrosin, na përkrosin, na përkrohin më na fal. Sepse na vini në këto momente të shumë të zorshme, edhe pas Covidit i shola se shpejti do të jemi me ju në fushë, sepse na mungoni shumë edhe na vini përkrohja juve. Kështu që dua të përshëndes të gjithë Dardanit, të gjithë tifozët e Kosovës, të gjithë popullin e Kosovës dhe të them se do të shihemi shumë shpejt.